Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Kreshnik Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Sonte do ndjekim pjesën e dytë të reportazhit për organizimin e skemës së krimit në Karaçev. Në edicionin e kaluar kemi folur për rrjedhën dhe mënyrën se si arriti Karacheva të shndrohet në Las Vegasin e Kosovës. Zona e cila gjeneronte mbi 20 milion euro përfitime për grupet kriminale vazhdon sot të jetë subjekt i hetimeve për shkak se ende disa prej të kërkuarve nuk janë arrestuar, ndërsa hetimet financiare ende pritet të zbardhin se ku shkuan milionat të cilat u përfituan në këtë zonë. Në edicionin e kaluar kemi ndjekur filmimet ekskluzive ku ekipet tona kanë filmuar brenda zonës së Karachevës. Po ashtu, kemi ndjekur pamjet nga zonat dhe pjesët e kufirit me Serbrin, prej ku organizohet transporti i kafshëve ilegale për në mishtorët në Pej, Prizren e zonat e tjera të Kosovës. Sot, mbi 10 polic janë të arrestuar si pjesë e grupit që lejonte për cilët dhe tolerante kontrabandë në këtë zonë. Po ashtu, njëri nga policët sot është i arrestuar është pronari njërës prej kazinove, e cila është ndërtuar në zonën e Karachevës. Dosjet hetimore përshkruajnë se grupi kishte një strukturë të mirë organizative dhe sigurante mbrojtje për të gjithë. Për kazinot, fillimisht u siguruan vendet ku ato do të ndërtoheshin, ndërsa tutje u sigurua rryma dhe rruga e sigurt që pajisjet e shtrenjta të basteve të vendoseshin në zonën e ndaluar. Mbi 200 aparaturat të cilat për nga përmasat janë të mëdha, u futën në Karaçev duke kaluar afër patrullës së policisë, e cila qëndronte 24 orë skaj rrugës e cila mbikëqyrej në këtë zonë. Vajzat e përfshira në prostitucion dhe 10 punëtorë shërbenin në biznes, i cili ishte po ashtu ilegal. Pamjet nga dronit të cilat i ka kryer ekipi ynë tregonin se në zonë gjatë natës qëndronin mbi 300 lojtarë të basteve, të cilat krijonin me mijëra euro përfitime për grupet kriminale, ndërsa pamjet nga brenda kazinove tregonin që ato ishin të mbushura me klientë. Rruga ishte e sigurtë edhe për parat. Dyshimet janë se shuma deri në 50.000 euro nga pazari ditor bartërshin nga kjo zonë me makina për në bazat e grupit në zonat e tjera të vendit dhe parat e pjesta ende nuk janë zbuluar. Sonte do ndjekim detajet e tjera nga hetimi i prokurorisë, në të cilën u përdorën dhe materialet të siguruara nga kallza.com, e ku nisi shkatërimi i rrjetit të Karachevës. Në ndrejtimin e prokurores Rozelida Manastiri me 18 shtator inspektoriati policor i Kosovës dhe policia nisën aksionin në zonën e Karachevës. Sonte do flasim për gjetjet e tjera të këtij operacioni, po ashtu sfidën për të grumbulluar nga e tërë Kosova copëzat e grupit të organizuar, të cilat ishin shpërndar në mbar vendin. Plani për goditjen finale të Karachevës ishte hartuar shumë më herë, ndërsa prokuroria po drejtonte takimet
dhe ndarjen e detyrave për të gjithë pjesëmarrësit në operacion. Disa njësi elitare ishin vendosur paraprakisht në malet e zonës për të qenë njësitë e para që do të intervenojnë në rast. Në orën 8:20 minuta, ekipet përfshirë prokurorë në rastit më synë për në zonën e kriminalizuar. Qëtash, nisëm. Alo, dhe një komplet. Në bijim edhe jetojnë letnisën të stacioni policisë në Muqivërc, ku kufini që aty i marrin patrollat e policisë edhe vazhdojmë. Me urdhra të qarta, njësitë elite së bashku me prokurorë nisin rrugtimin në drejtim të Karaqevës. Nga Gjilani duhen rreth 30 minuta për të arritur lokacionin, ndërsa njësitë të tjera elite, fshehorazi, kanë rrethuar zonën ku ndodhen kazinot. Shikues të nderuar, tash jemi nisë në drejtim të Karaqevës, ku pritet më realizu operacioni. Pritet me pas arrestime dhe me pas një operacion i rrezikshmërisë nalt, ku pritet informata tregojnë që ka me pas edhe njerëz që janë prezent në kazinot të cilat operojnë në atë zonë. Shihet është një kolonë gjatë automjeteve, të cilat janë nisë në drejtim të zonës ku zhvillohet aktiviteti kriminal. Në zonë më tashme që vendos njësitë elite të policisë cilat e kanë zonën në nënvëzhgim, ndërsa ndërhyrja do të ndodhë shumë shpejt për shkak se rruga është vetëm një rrugë e cila dërgon në atë zonë dhe mundet me pas edhe rrjedhjet e informacioneve në rast se veç vrehen njësitë e policisë. Kjo është edhe arsyeja pse gjitha njësitë janë të vozhzitë, duke kryer vozitje të shpejt për me mri sa më shpejt në atë zonë. Ora është 8:32 minuta për momentin, edhe për rreth 30 minuta vetëm pritet me mri në atë zonë, ku pritet më zhvillu tutje operacioni policisë, edhe inspektoriatit policor të Kosovës. Në momentin kur është marrë aprovimi i prokurorës që të kontaktojmë me policinë e Kosovës që të bashkangjiten në hetim, fillimisht kemi njoftu departamentin qendror të hetimeve, domethënë drejtor Riza Shillovën dhe drejtorin e policisë, që kemi një rast i cili dyshohen zyrtar policor për të implikuar edhe qytetarët në bashkëkryerje të kësaj vepre penale. Atëherë kemë rënë në kontakt me shefin e njësive rajonale të drejtorisë për hetimin e krimeve ekonomike dhe korrupsion, i cili është major Zejnullah Surdulli, i cili nga dita e parë deri në natën e sontit ku zhvillohet operacioni, kemë qenë të bashkuar me ekipet përbashkëta të hetuesve, ekipet mikse në vëzhgim, në aplikimin e mosave të mshefta, infiltrimin e personave brenda lokacioneve të dyshuarve, përpilimin e kallëzimit penal, përpilimin e planit operativ për natën e sonit, me një fjalë nga dita e parë kur kanë marrë detyrën deri më sot, ka bërë një punë kolosale në drejtim të zbardhjes së këtyre veprave penale. Për disa orë, njësitë elite të policisë kishin rrethuar zonën për të shmangur çdo mundësi që lojtarët prezente largoheshin nga zona. Hetimet kanë informacione se grupi përzon çdo lëvizje të policisë në zonë dhe kjo përbën rrezik për dekonspirimin e operacionit. Andrejtip, a mujmë na milëshu sirena tash, bilem me mri ma shpejt? U kry, hajde.
Planet janë të qarta. Njëkohësisht me Karaçevën do pasisën edhe shtëpitë e policëve të përfshirë në rrjetin e kontrabandës, e po ashtu stacioni i policisë në Muçivërz ku pretendohet se janë të strehuar disa nga policët e kërkuar. Koleg, jemi afër lokacionit, ju lutem bënu gati për kontroll. Që kjo shtëpia çtu fill është? Që kjo shtëpia në të majt, po? Pak para orës 9:30 minuta, lojtarët e kazinove në Karaçev marrin alarmin që policia është nisur në drejtim të tyre. Në zonë lëshohet alarmi dhe të gjithë nisin të ikin me vrap. Koha që njësitë të zbresin nga malet dhe të shfrytëzojnë befasin. Strio, ma shpejt! Strio! Strio! Një numër i vogël i lojtarëve të kazinove dhe pronarëve të objekteve hasën në vendin e ngjarjes. Një pjesë e madhe janë arratisur ose atë natë nuk kanë vendosur të vizitojnë zonë, për shkak se e kanë kuptuar se ka lëvizje të policisë. Hetimet e njohin grupin e Karaçevës si një grup i cili në vazhdimsi ka lidhje dhe kontakte me polici, një pjesë të cilëve edhe i ka korruptuar. Megjithatë, zona bastiset cep më cep. Të gjitha dyert e kazinove fthyhen dhe kontrollohen, ndërsa disa persona arrestohen. Edhe atu janë kazino. Shpejt! Hajde që hajde. Shkoj për imi të mlofa. Policia! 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 Ndërkohë, në zonë për inspektim arrin prokuroria e rastit. Urdhra të ri duhet të jipen për njësitë për të arritur të kapën anëtarët të tjerë të grupit, të cilët janë duke u arratisur. Apo, a? Ku jeni jo? Në kryet rrugës jeni, a? Hajde që është vinë, hajde që vinë.
Apeden kur. Hajde. Në zonë, krijohen postbllokë për të gjurmuar lëvizjet e kontrabandistëve dhe arrestuar disa prej tyre. Shikues të nderuar, kur ekipi ynë në muajin korrekt të vitit kaluar ka qenë në këtë zonë, objektet, ndër objektet e vetme të cilat kanë qenë këtu, ka qenë objekti i bardhë i cili ndodhet në atë zonë, i cili ka qenë një kazino, mirë po jo e ndryshuar në këtë formë, e po ashtu në këtë zonë ka qenë një kazino e vogël e cila ka qenë e vendosur në zonën atje. Ndërsa, gjitha objektet të cilat jeni duke i pa rreth e rrotull janë ndërtu prej kohës së korrikut të vitit kaluar e deri më sot. Në këtë zonë e kemi ripërsëritur disa herë, shikues të nderuar, që vija kufitare midis Kosovës dhe Serbisë është vijë problematike. Prej këtu mund ta shohim edhe postbllokun ose pikën kufitare të policëve të xhandarmerisë serbe, e cila ndodhet në zonën ku ndodhen dritat atje, ndërsa shtëpitë në atë zonë janë në një zonë kontestuese e cila nuk dihet se cilët shteti takon. Po ashtu zona në cilën ndodhemi tani për momentin është ndër herat e para kur policia e Kosovës ndërhyn në këtë zonë, kur me urdhër të prokurorisë kryhen mbastisje në këtë zonë, edhe siç e kemi thënë disa herë gjatë tërë operacionit, kjo zonë ishte shndruar në një zonë ku kriminaliteti po lulëzonte. Vetëm nëse shohim ndërtimet në këtë zonë, mrime e pa shumë thjesht se ka pas një vlog të madh të zhvillimit të kriminalitetit. Janë 12 vende ku është zhvilluar veprimtaria e kazinove, 12 ndërtesa cilat janë ndërtuar së fundmi me materiale moderne dhe cilat kanë shërbyer në këtë zonë për më zhvillu aktiviteti kriminal. Mirë mama? Mirë mama, prokurorja, po? Po? Ajo e në time ekonomike? Po? Qysh keni? Jeni për çiftlekaciona? Po. Unë s'ka hikur kushte i nashe. Jo, përveç një rësheja që kanë hitë part. Po. Ajo është e shka, Ate po. poshtë e kanë thy. Ashtë që se doni po bateri nuk kemë. Që unë e Jo, s'po him në aty, por vesh u bërëm kureshtar kush është mrenda. Gjera jemi. Po, ka dyshim të bolë. Do më thonë në Po për shumë, në fjalla diçka tjetër armë, drogë. I kemi dy fotrolla tharve. Me këshyre edhe në për tavani të kamerave mi marë. Që kjo dera është qëtë. Po. Një karikatori zbrastos. Për me marë që mos t'i prishim në se mund me nxjerrë Në pjesën a ne. Po, pa tjetër. Rrymën kishim pa rrit me ndalë. Po, Një rështet. Pa tjetër. Tu janë 23 aparate, tu janë qilësat. që të aparat. Besojmë që ka parën to. Kur vinë dogana sigurisht. Po, qeshtash janë të artë me forenzik, me dogan, krejt. Këtu, si pas këtyne letra, përmendet një person si është si pas keqit. Aja pak punë është, jo. Po, shto, Po si është e shëni naj hapje, Që tu janë tavan, kafshëve që ka shumë. Tu janë matrikulat, o, bravo. Tu janë 3 kësës edhe janë papërdornë. Një po një kam me 11 krerë rri është që të masë. Edhe këtu janë E di. për kashtë vogël, E di. edhe janë papërdornë. Okej. A A janë atje? Po, i qyrin janë të bo procent. Atje janë? Po. Jem kërët vesa, të konin të bo. A buku ku janë? Që është të përja shumë. Janë procesin. Hajë shkrim të këshimi a bukun. Në drejtimin e prokurores Rozelida Manastiri, Karacheva përfundimisht është mbushur me hetues të inspektoratit policor dhe polic. Operacioni vazhdon me njëherë në stacionin e policisë ku është radha për të arrestuar policë të korruptuar. Një urnes për gjykatës Themelore të Gjelanit, me bo bastisjet në për lokacionet e saktune, për se cilën. Ta është se cilë kolegë, komunikon me zyrtarët. Dhe gjo, as një telefon mësë me prek, Hiç, veç i thirë me sot. Ngëm. As një hiç, më me mua asë një televizi. Shështë. Ja me të satë asë e thirë me, më ka më lenu këtë cilë janë. Kënë e thia dhe, fjerë. Se në... Hajde,
Sicuramente zero. Good. Capitano, per assicurarvi con l'operazione c'è... Con chi? Leon. Paese... Hadi move. Chiesa tu. Ma pode costiera se pone con aqui. So qualche Attenzione. Doi patrol, da. Что que? Надо даже. Kapitan, tira cu că ne urgent tu mă apun. Hiç asnist. Hiç tu că me shku me asistu me një rast. Hajde kthehemi bashkë të tretë, do me shku një varr asistimit të tërë. Ma shpejt, urgent. Jo, shkoni kryne punën atje. Jo, këtu me një herë më ardh. Jo me shku atje. Stacioni vizitohet nga prokurori e rastit. Për hetimet, është me rëndësi të arrestohen të gjithë policët. Tash jemi këtu në stacionin policor në Muqivërc, ku edhe është duke u bërë arrestimi edhe i zyrtarëve policor, të cilët pas bastisive që janë duke bërë në lokacionit e tyre ku jetojnë, edhe janë me radhë duke ardhur duke i arrestuar njëjtit. Nga 12 ekipe të Inspektoratit Policor të Kosovës, 8 ekipe kanë arrit që të lokalizojnë dhe të arrestojnë të dyshuarit. Tani janë duke vazhduar me bastisje dhe kontrol të objekteve ku ata banojnë dhe pas kësaj të njëjtit do të përcjellen në objekte IPK-s për intervistim dhe procedura të mëtejme. Në shtëpinë e njërit prej policëve kryesor të zonës hetuesit, edhe pse kryen mbastisje nuk arrin të gjejnë policin në shtëpi. Megjithatë, mbastisja zbulon se në shtëpinë e policit janë disa makineri të kazinove, një push dhe një pistolet pa leje. Ndërsa Automata i gjatëm... Po. Revolja e kujnë është? Qëte? Qajo? Po. A paska? E kujnë është? A e din ti? Më këshire policë është për jem? Po dhe po, a e din ti e kujnë Po, është? nuk e di. Okej. Nuk e di pa shadrit e di. Tal, hajde shtu. Më thëmë thoi për gjone këtu ka pi që të me si ka më thoi për gjone. Ime që e që ta është të gjone.
ndërsa kontrolli vazhdon në shtallën e tij të kafshëve ku zbulohen lop, një pjesë të cilave dyshohet se vijnë nga Serbia. Në drejtimin e prokurorës së shtetit Rozelinda Manastiri, hetuesit e IPK-s dhe krimeve ekonomik kanë nisur të grumbullojnë prova dhe të arrestojnë pjesëtarë të grupit të Karachevës. 7 polic, disa pjesëtarë të grupit të kazinave janë arrestuar ndërsa janë grumbulluar prova përfshirë prova materiale se në shtëpinë dhe pronë në policit të Kosovës po zhvilloi kontraband dhe lojra ilegale të basteve. Kjo pra shikues të nderuar është njëna prej kazinove këtu në Karachev ku ekipi ynë para disa muajsh kishte hyrë dhe kishte filmuar tek organizoheshin lojrat e fatit. Ajo që ka mujnë me pa në këtë zonë është që i tërë objekti është një objekt montazh i cili është ndërtuar së fundmi në këtë zonë, për shkak se në këtë zonë kanë qenë vetëm 2-3 shtëpi të ndërtuara, ndërsa brenda shihen dhjetra makinerit të cilat kanë qenë duke u përdorur deri para pak qastesh. Këtu veç e kemi një tavolinë të lojës e cila njihet si loja e ruletit, njëna prej lojave të cilat janë të ndaluara për momentin në Republikën e Kosovës me ligj. Po ashtu kemi lojra të fatit të cilat njihen në trendin lokal ose në zhargonin lokal si aparatat e famshëm, cilët po të futësh paranta dhe të nisësh lojën mundesh eventualisht në disa raste me fitu në baste. Shihet që ka një numër të madh të tyre në këtë zonë dhe cilët janë veç aktiv. Ju rikujtojmë që këta veç kanë qenë makineri të ndaluara në këtë zonë. E keni pamje që ekipi ynë disa herë ka realizu loj në këtë zonë dhe kemi pa filmime cilat veç kanë qenë prej kësaj zone. Klientëve të kësaj zone cilat kanë qenë të shumt gjatë këtyre muajve, kanë qenë me qindra njerëz që janë futur në 12 objekte të cilat janë të ngjashme në këtë zonë dhe cilat janë shtu në vazhdimsi prej kohës kur janë ndërprej lojrat e fatit. Ju është ofru në këtë zonë pije, ju është ofru në këtë zonë, po ashtu besohet që ju është ofru dhe lënë narkotike, ndërsa besohet që po ashtu ka pas edhe veprimtari të fajdes ku personat që të kanë hub bastë në këtë zonë kanë mri me marë për njerëzve që kanë qenë këtu para me fajde ose janë futur në minus të këta njerëz tutje për me i kthy këto para. Makinat të cilat jeni të i pa këtu janë ilegale në Kosovë dhe nuk do duhet të ishin në vend. Është çështje e hetimeve se si kanë ardhur, si janë futur në Kosovë këtu, si kanë met në vendin tonë tërë kjo industri e makinave. Hetimet pritet me zbardhë dhe këtë detaj. Këto makina tash konfiskohen edhe nga dogana e Kosovës, edhe shkatrohen, njëjtë që ka më shkatru edhe krejt kjo objekt, edhe gjitha objektet e tjera të ngjashme të cilat janë në këtë zonë. Kthimi i prokurorës në Karachev vije me urdhën që të gjitha materialet e sekuestruara në kazinot e Karachevës duhet të konfiskohen. Një punë e lodhshme fizike për policinë, por megjithatë, mbi 200 aparatura konfiskohen dhe dorëzohen për shkatrim. Pas verifikimit të aparateve të lojrat e bigjozit nga ana e ekipit forenzikës dhe mbledhjes së dhënave nga ekipi i njësisë kibernetike, tash është duke u bërë sekuestrimi i aparateve nga ana e doganës. Dhe pas kësaj do të bëhet edhe rënimi i objektit. Komuna e Kamenicës veç ka marrë vendim që të nisë me rënimin e objekteve ku është zhvillu veprimtaria ilegale e kazinove. Njëri prej këtyre lokaleve është i vendosur këtu dhe siç po shihet tashmë veç është ndalë rryma, para pak qastesh veç janë largu edhe aparate të cilat kanë qenë të vendosura në këtë zonë, ndërsa pritet që tash bulldożeri i komunës së Kamenicës të nisë edhe me rënimin e këtij objekti. Ky bulldożer sonte do të ketë
mjaft punë për shkak se janë, siç e thash edhe më herët, 12 lokale të kësaj natyre në këtë zonë edhe pritet që të njëjtat të rënohen. Rënim të cilën deri më tash nuk e kemi pa në asnjë rast kur kemi pa vepra penale të cilat janë kry. Ta ndjekim pamjet e bulldozerit i cili është, siç e tham, në menaxhem të komunës së Kamenicës. Operacioni i Karaqevës zgjat deri në orën 7 të mëngjesit. Të gjitha objektet që dëshmonin se shteti ishte i pafuqishëm janë rënuar dhe grupi ka nisur të shkatërrohet. Njësitë tërhiqen nga zona për t'u lënë me pas punë mbledhësve të hekurishteve për të mbledhur ato çfarë ka mbetur nga ndërtesat e Karaqevës. Të shtunën në mesditë operacioni vazhdon. Polici i cili është e arratitur një natë me parë brenda një objekti të policisë. Njësitë nisën menjëherë për të kryer arrestimet. Jemi në drejtim të stacionit policor për mbikëqyrjet kufinit Muçivërc, ku pas pak çastesh do të kryejmë arrestimin e zyrtarit policor Ferit Leci, i cili dje nuk është hasur në shtëpi, por edhe nuk është lajmëruar në thirrjet e zyrtarëve të IPK-s, të cilët kanë qenë të ngarkuar për arrestimin e tij. Fred, unë jam Filip, inspektor i policisë Kosovës, në urdhën prokurorisë themelore të Tiranë, për këtij momenti e arrestuar. Inspektorati policor i Kosovës sapo arrestoi edhe zyrtarin policor të dyshuar të 12 vjetin, aq sa edhe ishin në plan operativ të parapor për të arrestuar në aksionin ose planin operativ Marimonga. Tani mund të konsiderojmë se plani operativ lidhur me arrestimin e zyrtarëve policor nga stacioni policor për mbikëqyrjet kufinit Muçivërc është realizuar në plotëni. Tani jemi duke shkuar në drejtim të prokurorisë themelore të Xhilanit për ta kryer intervistimin e të dyshuarit dhe të vazhdojmë me procedurat tjera të parapora mbas ligjit. Mbi 30 persona të arrestuar dhe qindra aparatura të kazinove të konfiskuara dhe 13 objekte të rrafshuara për tokë në zonën e Karaqevës. Ky është bilanci për 24 orë operacione në Karaqevë. Betejë për prokurorën vazhdon të jetë juridike. Duhet të argumentojë kërkesën e saj për paraburgim. Me urgjencë, prokuroria duhet të përgatitë kërkesën për paraburgim, e cila dorëzohet te gjykatësi i procedurës paraprake. Prokuroria themelore në Xhilan, brenda afatit ligjor ka paraqit kërkesën për caktimin e masës së paraburgimit dhe tani jemi duke shkuar për mbajtjen e kësaj seance dëgjimore.
Kur të gjithë mendonin se Karacheva kishte përfunduar, radha ishte për të hetuar dhe gjurmuar grupin e kontrabandës së kafshëve. Përgjigjet për një kohë të gjatë kishin grumbulluar prova se grupi i kontrabandës në Karaçev për një kohë të gjatë ka transportuar kafshë nga Serbia për në thertore të Pejës së Prizrenit. Përgjigjet kishin ndjekur kamion deri kur ata futeshin në mishtoret në zë të vendit, të cilat mishin e shesnin për mish normal dhe të licencuar. Operacioni i radhës ka për qëllim shkatrimin e rrjetës të kontrabandës dhe kompanive të cilat e përpunojnë mishin e kontrabanduar. Kemi me asistu policisë në disa bastisje ku dhe aty na interesojnë neve të siguru prova dhe dëshmi për rastin që lidhe me policët që janë të arrestu. Për ma shumë, levon fjallën në posa lijem në asistim zyrtarëve policorë në bastisjet që kanë bërë në 27 lokacione. Hetues të inspektoratët policorë të Kosovës janë përfshirë veç në 10 lokacione, dhe më thonë jemi ndonë 10 ekipe me ka 2 zyrtarë. Sigurisht ekipi pranuar dhe listën e zyrtarëve policorë me lokacione ku kemi me konë. Qëllimi pjesëmarrjes për në intervistë dhe mbastisje është sigurimi provave shtesë lidhur me përfshirjen e zyrtarëve policorë në 2 veprat për cilat edhe veç që ka filluar hetimi, domethënë është kontrabandimi me mollra dhe organizimi i skemave piramidale. Në rastin konkret, domethënë në intervistat që do të zhvillohen sot pritet që mu sigurojë informacione shtesë lidhur me bashkëpunimin e zyrtarëve policorë me kontrabandistat. Bastisjet nisin në disa lokacione një herësh, ndërsa caki i tyre janë sigurimi i provave se kafshët të cilat kontrabandoheshin nga Karacheva përfundonin në mishtore dhe shtallat e kontrabandës. Tash kemi fillu fazën e dytë të planit operativ. Në këtë fazë i kemi 18 kontrabandista në pjesën e Karachevës, i kemi 11 lokacione të fabrikave të mishit, thertoreve dhe firmave. Dhe tash jemi nis në thertorën apo fabrikën e mishit në Pej, që me pa pe afrën që po shkon aksioni në atë pjesë. Prokuroria Roselinda Manastiri niset në terren për të mbikëqyrur aksionin. Ajo viziton njërin nga thertoret ku dyshohet se kafshët e kontrabanduara kanë përfunduar. Në thertore, inspektorët zbulojnë atë çfarë ishin duke kërkuar. Kafshët të cilat janë duke u mbajtur aty, një pjesë e tyre i kanë të ndëruara vathët të cilat i mbajnë në vesh. Të dhënat konfirmohen edhe nga Agjencia e Veterinës dhe Ushqimit. Edhe të çka kora, rësë shkruan. Rësë? Këtë rësëna? Mi që e por është rëkësë. Bastisjet dhe kontrollet vazhdojnë në zonën e Prizrenit ku cak është një fabrikë e përpunimit të mishit, në të cilën vëzhgimet kishin zbuluar se janë bartur kafshë të kontrabanduar. Pasi ishim kontroll të pika në Pej, të fabrika e mishit. Tash kemi orë në Prizren, ku e vizitum edhe njërën prej pikave tjera, e tash po vazhdojmë të pikat e tjera, të shkojmë si po shkojmë punët me zyrtar policor, apo kryen punët me këto institucionet e tjera që janë aty në vendgjallës për Tavukut edhe të ATK-s. E pastaj vazhdojmë pikat e tjera më tutje. Kontrollet vazhdojnë në shtëpinë e personave të dyshuar për kontraband. Aty zbulohen dëshmi dhe provat e cilat i lidhin ata me grupin dhe rrjetin kriminal të Karachevës. Shikues të nderuar, ishte ky rrëfimi për Karachevën, zonën që krijoi miliona euro fitime për grupet kriminale në zgjedhjen e policisë. Grupi u dëshmua se ka policë të përfshirë dhe grupe të fuqishme me para. Hetimet duhet të zbardhen në rrjedhën e paras. Karacheva u nis fal bashkëpunëtorëve të mirë të cilët pranuan të filmonin dhe këto filmime i ndajnë me ne e më pas edhe me prokurorinë e shtetit. Luftimi i korrupsionit nuk mund të kryhet pa ndihmën tuaj, andaj vazhdoni të raportoni në kallzo.com. Ne po e mbyllim për sonte dhe deri të premten ardhshme nga unë Krashnik Gashi, mos e shkelni ligjin.